Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vijon turin e tij të bashkëbisedimit me të rinjt duke u ndalur në qytetin e Lushnjës. Basha ka denoncuar rritjen e borxhit publik nga qeveria, e cila sot ka hapur një grop të madhe prej 700 milion dollarësh, të cilat i ka marr borxh. Sot hallave dhe problemeve të qytetarëve, të cilët nuk kanë punë dhe duhet të paguajnë fatura më të larta të energjisë elektrike dhe karburantit, i shtohen edhe 240.000 lek që duhet të paguajnë nga borxhi që ka marr qeveria. I rritën taksat që të vjelin e të mjelin popullin, por jo t'ju a kthejnë ju as me shërbime, as me punësime, as me investime, as me larje borxhi. E pyesim ku janë vendet e punës që premtove ai thot po mbyll një grop të madhe. E pyesim pse janë rritur çmimet, po mbyll një grop të madhe përgjigjet. Pse ke rritur çmimin e energjisë? Pse i ke rritur faturat abuzive? Po mbyll një grop të madhe. Cila është kjo grop? Është gropa e borxhit sipas ti. Edi Rama ka marr 700 milion dollar më shumë borxh se qeveria pararse dhe skalar as një lek borxh, që i bie 240.000 lek vjetra për frym shqiptari nga foshnjat e Mplaku. Nuk mund të ketë prioritet më të madh për një parti politike dhe për liderët e saj se sa hallet dhe problemet e qytetarëve, tha Basha. Çfarë mund të ketë më prioritet se alternativat e zgjidhjes së krizës ekonomike ku e ka zhytur vendin dyshja Rama Meta? Ofrimin e shanseve për punësim në mënyrë që qytetarët të sigurojnë bukën e fëmijëve të tyre, theksoi kryetari i Partisë Demokratike gjatë bashkëbisedimit me të rinjtë e Lushnjës. Sulme ndaj opozitës, sulme ndaj meje, çfarë tregojnë që nuk kanë ofertë, nuk kanë zgjidhje për ju? Thon Basha flet për taksën e shesht, e për rritjen e rrogave të pensioneve, për uljen e çmimit të energjisë, po ky nuk është momenti i dur. Kur është momenti i dur? Nëse nuk është sot, kur papunësia rinore ka arritur 40%, kur papunësia kombëtare është 20%, kur mjerimi është pesfishuar, kur çmimet janë rritur, kur nafta është më shtrenjta në Europë, kur energjia elektrike është kthyer në një maks për çdo familjar. Cilat janë prioritetet nëse jo këto çështje? E pra sot ju them, se për ne prioriteti numër 1 është punësimi. Prioriteti numër 1 është lufta kundër varfërisë. Prioriteti numër 1 është lufta për paga të larta, pensione të larta, për punë dhe dinjitet. Asnjë prioritet tjetër nuk kemi mbi këto. Basha tha se propozimet e Partisë Demokratike për uljen e çmimeve të energjisë elektrike dhe të naftës, për uljen e taksave dhe krijimin e hapësirave për biznesin për të hapur vende pune, u rrëzuan nga majoranca përmes arrogancës së kartonave në parlament. Por me 21 qershor theksoi lideri i Partisë Demokratike, kartonat janë në dorë të qytetarëve, të cilët do të zgjedhin mes ofertës për punë dhe dinjitet dhe arrogancës së qeverisë që solli varfërinë dhe mjerimin. Me 21 qershor këta nuk i kanë kartonat. Kartonat i ka populli dhe me kartonat e popullit ne do ta ulim 25% çmimin e energjisë dhe do falim kamat vonesat për gjithë shqiptarët. Ne do ta bëjmë Shqipërinë vendin me taksën më të ulët në Ballkan. Uljen e tarifave për gjithë universitetet dhe për të rihapur filialet kudo ku ato janë mbyllur. Oligarkia nuk do të na ndal dot. Për rritjen e rrogave, për rritjen e pensioneve, për rikthimin në listën e ndihmës ekonomike të gjithë personave të larguar me të padrejtë, për kompensimin me vlerë tregu të gjithë objekteve të prishura në mënyrë të paligjshme.